Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se besimtari është xhelos. Më thonë dhe ka konsideruar xhelozin një në disa raste një adhurim. Duke thënë se është një vepër të cilën e do Allahu. Më thonë xhelozia mund paska mundësi që të konsiderohet adhurim. Përderisa Allahu e do, mu është adhurim. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka cilësuar edhe krijuesin e madhreshëm si xhelos. Si? Allahu xhelozon. Çfarë? Ka thënë Muhamedi. Kur flasim për Allahun, dhe cilësitë e tij, duhet të kemi parasysh se nuk është nuk lejohet, është krejtësisht gabim dhe më thonë mund të jetë edhe mos besim, më thonë nëse krahasohet Allahu me krijesat e tij. Për kur flasim për cilësitë e Allahut, më thonë flasim për diçka që është e veçantë për Allahun. Më thonë cilësi e cila nuk ju për ngjan cilësive të krijesave. Nëse kur ka thënë Muhamedi sa Allahu është xhelos dhe xhelozia e tij shfaqet kur shkelen kufit e tij. Më thonë Allahu i madhruar xhelozon. Mënyra se si nuk mund ta çështja e besimit në këtë rast. Nuk mund ta dim. Mirpo kur shkelen kufit e Allahut, dhe kur aq më tepër një musliman, domethënë në përkëmb ligjet e Zotit, Allahu xhelozon. Në kuptimin që Allahu i madhruar, domethënë nuk e dëshiron këtë gjë, por e dëshiron të kundërtën. Domethënë ose themi ashtu siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu xhelozon dhe xhelozia e tij është kur shkelen kufit e Allahut. Mënyra se si, ashtu siç Allahu për shkakun dashuron, do. Ashtu siç Allahu do,